Problemet me rrugët në qytetin e Durrësi duket se nuk kanë fund. Nga qendra e qytetit në lagjet kryesore, në brendësitë të tyre, rrugët kanë problematika nga më të ndryshmet. Ankesat që vijnë pranë televizionit Adrianet janë të shumta, pasi qytetarët nuk gjejnë zgjidhje për problemet me të cilat asen. Një e tillë është dhe në lagje me numër 18. Në një nga rrugët në pjesët fundore të spitalit, lajmi i mirë ishte se përfunduan punimet për investimin nga ana e ujësjellësit. Konkretisht në këtë lagje, pa kohë më parë u kryen punimet pjesë e investimit për furnizimin e qytetit me 24 orë ujë të pishëm. Endërsa punimet në pusetën e manovrimit, ujësjellësi i kreu dhe mbylli gropën në mënyrë provizore, situata ngeli e njëjtë. Prej gati 2 muajsh, gropa ka ngelur në hyrje të rrugës duke u bërë pengesë për kalimin e mjeteve. Që të kalosh rrugën me makinë, duhet të ulësh në limit shpejtësinë, pasi gropa e pamushur të dëmton mjetin. Për të shmangur këtë gjë, në rrugë shkaktohet trafik në çdo orë të ditës. Nuk dihet nëse ndërmarrja e rrugëve në varësi të bashkisë do të kujtohet për këtë gropë të ngelur në mes të rrugës, për të cilin askush nuk mban përgjegjësi.